Votuesit në Kaliforni do të pyeten nëse duan të shfuqizojnë ligjin e dënimit me vdekje apo jo. Masa do të paraqiten në votimin e nëntorit, pasi më shumë se 500 mijë njerëz kanë nënshkruar për të mbështetur propozimin. Masa do të bëjë që të dënuarve me vdekje të kthehet dënimi me burgim të përjetshëm. 13 njerëz janë ekzekutuar që nga koha kur ligji u ri paraqit në vitin 1978. Mbështetësit thonë se heqja mund të shpëtojë Kalifornisë rreth 100 milion dollar në vit, por kundërshtarët deklarojnë nga ana tjetër se kjo do të dëmtojë drejtsinë. Sistemi ynë është prishur, është i shtrenjtë dhe gjithmonë do të mbajë rrezikun e rënë të gabimit, tha Jane Woodford, një ish kujdestar në burgun e San Quentin, njësia më e madhe dënimeve me vdekje në SBA. Paratë mund të shpenzohen më mirë për hetimin e krimeve të pasigjura, thonë mbështetësit e këtij propozimi.